Unë jam gati, gati shpesojmë, nuk kam fëmi, kam besa nipa, po i du fëmi sepse më gjitëm. Çdo lloj fëmije që unë e shof, i du. Po, më kismet me Zotin para si fillim, një 5-6, pse jo? Ti shosh me i li vetëm të shikosh, po pse jo? Është gjë e bukur. Perfekt, dhe ku ka më mirë.